së mundshmëria dhe vdekshmëria nga huma papilomavirusi në kancerin e qafës dhe kancerin e kokës. Dhe kjo për shkak të shtimit të seksit oral. Dhe ky seks oral sigurisht që nuk ka qenë kaq i shpesh sa 100 vjet përpara. Ky seks oral që sot është bërë më i shpesht, është natyrisht për mua është një nuk është normal, është një gjendje domethënë që s'mund të jetë normale. Dhe duke qenë se aftësia ngjitse shumë e madhe, të sëmundjeve që vinë që vin, domethënë në momentin që un kam parë, që ta dini, kam parë kancerin e gjendrës pështymës ose orofarinksin nga huma papilomavirus. Kishte gryer tër kockën dhe tër indet nga kanceri i kësaj natyre që merret me seksin oral. Po si të mbrohemi, doktor? Dhe kjo ka të bëjë shumë sepse kjo sëmundje nuk ka shenja, kjo sëmundje ka një periudhë inkubacioni 10 vjet dhe pastaj fillojnë gradualisht të shfaqen shenjat.